Gjushja ime është nga një, mund ta quaj si fis i famshëm, nga një emër i famshëm që janë mborjarët. Okay. Mborja. Kurse gjushi im ka qenë ka qenë be. Mund ta thuash se nuk do të fusim burg sot. Po një be pronate të cilit nuk i morëm dot. Gjithë periudha e përjetshme bëri që ti ta numëroje 1 2 3 4 5 ka qenë be. E them këtë ka qenë be sepse të qenit be tregon që kishte edhe një mundësi ekonomike që të lejonte të udhtoje. Pyetjen e bëra, duhet të ketë qenë një vajzë emancipuar Stoli Beni? Stolia ka qenë emancipuar sepse dhe vetë mjedisi ku ne kemi si thua edhe farefisi dhe kanë qenë të gjithë njerëz të ngritur, siç thoshin atëre, por tani nuk po i përmend me emra sepse disa janë figura të njohura dhe nuk dua të krijoj ndonjë konflikt. Okej. Okay. Shiko, do të thënë Stolia vinte në punë në radio, radio ka qenë ajo që ka qenë, nga rruga Kavajës, pastaj shkoi në televizion. Atëherë Stolia mbaroi gazetarin. Okay. E pati fatin që mbaronte gazetarin. Atëre ka qenë pjesë asaj strukturës. Unë jam interesuar të di atë momentin gati vulkanik kur një vajze 17 vjeçare që bën jetën e vet midis ëndrave, midis librave, midis nuk e di, një lloj vetanalize, analizimi të brendshëm të asaj që përfaqëson në jetë, dikush i fut në algoritmin e vet personal një term që është radio dhe televizion. Ka qenë diçka natyrshme. Shikoj, atëre Stolia vinte dhe tregonte histori. Tregonte histori që kështu ndodhi, bën këtë emision atë emision dhe i duhej që për të nesërmen të kishte gati një prall. Dhe Stolia çfarë bonte, futej në dhomën e saj, aty ku flinte, edhe ulej dhe shkruante, sepse nuk kishte kohë, duhet të regjistrohej. Ndërsa unë rria mbrapa derës, prisja, sigurisht ishte edhe e prirja ime, se kisha dhe vllajin, po vllai nuk rinte mbrapa derës, kuptohet. Është çështje, është ai që rri mbrapa derës. Ka rëndësi të rish mbrapa derës. Dhe halla dilte dhe thoshte kështu, që ti ishe prova që unë e kisha shkruar bukur sepse isha fëmijë edhe jepja atë kënaqësinë që provoja. Ti ke bërë provë në televizion? Këtu jemi. Unë nuk kam bërë provë. Unë kam pasur një hyrje të natyrshme sepse Stolia më njohu me redaksinë e fëmijëve. Do me thonë, tani e tashme e rritur, unë kisha mbaruar gjimnazin, dhe kisha pasur rastin të bëja një dy intervista. Këtu jemi te konkursi i parë për letërsinë dhe artet. Do me thënë, nuk ka qenë konkursi im në 88-ën i parë, si jo, natyrisht nuk ka qenë. Jo, jam i bindur që s'ka qenë. Jo, janë të viteve 70. Do me thënë, kjo konkurs për letërsinë dhe artet, dalohen ato bankot ku vinë fëmijët e vegjël me atë shallin e pionerit, po studio e vërtet, piano në një cep. Ju lutem regjia, ktheni fotografinë më përpara se ishte më e pasër, dua të tregoj një çik për teknologjinë, për industrinë televizive. Duket kjo është juria, ndoshta? Po, jo është juria. Do të atmosfera e televizionit të ka dehur si që ka ndodhë pak njerëzve ku futeshin atë ndërtes? Po, është një gjë... Shiko, ka pasur që të mos e idealizojmë, sepse atëre edhe teknologjia e re po hynte me vështirësi, me vonesë, dhe kishte ndonjëherë orë të tëra që duhet të rije për një regjistrim fare të shkurtër, me thënë tikte dhe emocioni dhe e ndjeja të peshën. Ama detyroheshe që në momentin që dilje në kamera, ta hidhje tutje e mërzinë edhe ti jepje një buzëqeshje. Ta kanë njohur njerëzit zërin duke pritur në stacionin e autobusit për shkak? Po, ma kanë njohur edhe ndërsa përktheja në zyrën time të përkthimit në studio kur vinin në klient dhe ajo gjë ka qenë shumë emocionuese sepse ishin vite të tëra, mund të ishin 20 vjet. Dhe kur unë flisja që ju shpjegoja si duhet vepronin, atëre më thoshin, mos je gjëra imonda e televizionit, dhe kjo ishte gjëja më e bukur që më ka ndodhur, që njerëzit të kujtojnë mbas shumë e shumë vitesh. Kush ka qenë mikesha jote më e ngushtë në televizion? Atëre, unë në televizion, duke qenë se kam qenë gjithmonë bashkëpunëtore jashtme, pamarësisht angazhimit të madh, angazhimit ditën, natën, por duke mos qenë atje pjesë e personelit, nuk kisha një shoqe të themi... Që të rije gjatë gjithë kohës. Po, si që mund të kesh kur je në një zyrë. Ama mbaj mend që më rrethonin me shumë dashuri. Të gjitha çarishin.
teknik, gazetar, regjisor. Okej, okay, kalojmë në një foto tjetër e gjatë, lutem, sepse dua të shiko, po ta shohësh me vëmendje. Këta janë recitusit. Okej. Okay.